Dr. Berlin, hier die Funde korrigiert zu Richard in 1960 Megalith. Nun können Sie auch die Litoken. To Chisch Gitter of Tat. Chischte Gitter in Min. Schotten, Nussen, Posten und Tat, Schokun und Lust des Tagen Galithes, Kreatrini zu Kosovus, Re Scherifen, Nöne Pita Ramstor, Nie Bataillone Chauvinistre Serb, Ihre Freude, Nöste Pita Dett. Hap një dyër, firi oficiri i krajlit, duke rahur dyët me kondat të pushtëve e me grushte. Shota sa dhe gjoj zhurmën, rëndeu armën dhe ori sytë në dritare. Nërsa Lokja, mundit në tavan dhe mori pushtën ruetur për kësi rastesh. Shtëpia ishte e rrethuar, dyteqet në zinin të dhe mujku. Hap një dyër, jeni të rrethuar, dorzoni. Ato të dyja vështruan njëra tjetrën plot kuptim. Do të vdesim më këmë po kur të gjymëzuara. Do të djekim të gjalla në shtëpi, ngjirej oficeri i krajlit. Po, që ta nëna, shovinistëve sërb, kallën i plas shtëpin, ne me ranë dorë nuk bijem, duhet me dekë me nderë në shtëpin tonë. Kore ishtë i goja, foli grype e pushtës. Se një këngë trimash ka një përfiterim të tjilë për të qaste. Forët po banë shtota gajrek, sa herë qëtë ka një po vretë. Dë shtipet Kosovës që të dyja në zëmër të drenicës luftuan me trimëri kundër sërbomëdhenjve. Bëri përpjekje shtota për të qarë rëtimin. Dolin o borë, hodhi dhe një bomë, disa rënkime. Të tjero bënë kruspull për para duftarës që diri. Një nga gjandarët utëroj zvarës dhe shkoj pas purës. Aje kishte mëngjen që divin të flasën. Në në shëritja, ja dërgoj plumbat në zëmër nga e mbyti gjaku i zi. Dhe shisha e benzinës i plasi në duar. Në për atë gjëmin e flak, që filloj të dukej e të djoj e lak, në grihe i zëri i nënës që utërishte galitës dhe. Vëlazën, bjerin i armikut, bashkë me muaj ashtë rrethue dhe shota, nga do të desin e të gjalla kur nuk bie në dorë. Si a i zjarri që merë pishën e parë dhe e të ke fundit flakën e qonë era, nga dritarit e vogla të pullave të galitës kërcitën pushtet e para. Ashtu u andil të zemra shotës edhe nënës të azemit. Kur graia lufton, burrat nuk kanë të rinë, tër galica umrit në këmë, plejtë të regojnë. Pran etrëve, nënave, vëdhesëve dhe motrave që këshin rëmbyer pushkë, sakica e shata, kosor, surqe e drunë, u hodhën kundër ushtrisë e gjandarmarisë sërbe edhe fëmijët me gurë e shkopin. Edhe fëmija për gjake e bishte si burë për të mbrojtur nderin e vatanit. Edhe jo vetëm Galica kështu, po edhe fshatrat qin po e rethonin ushtrinë armike. Edhe bënin tutje duke thirrur, prite azim Galicën, dhe u kthyen me senarët këmë shpejt të krajlit drejt Mitrovicës. Armiku nuk mundi ta shtronte Galicën këtë qerdhe të drenicës ku lindin azem për derë. Masakrat e armikut mbi gratë dhe fëmijët e drenicës në verën e përgjakur të vitit 1920 dhe 1921 i rinin për parasyve shoqë Galicës. Në këto barbarizma, si në çdo poshtërsi, kishte vishte një oficer kryesor i gjandarmerisë së Mitrovicës. Populli e thriste në çallnik dhe ia donte vdekjen këtij aktor i shovinist
ishte vrarë dhe fëmijë duke pirë në gjirin e nënës. Që kur me urdhër të këtij krimineli u torturuan e u vranë 3 gra e 3 vajza në Dubos, Shuta Pakistani. Ai do të gjej vdekjen nga plumbi i grave shqiptare. Nërçavniku ishte përgjigjur me përbuzje. Nuk më vrasin mua plumbat e shqiptarve e aq më pak plumbat e grave. Po Shuta priste rastin dhe ai erdhi në verën e vitit 1921. Së bashku me 2-3 shok, pa i quar lajm azimit, zbriti në Mitrovic, si pas fjales që kishtë lënë në një patriot. Si i peshuan mirë gjerat, një natë u nis drejt për të shtëpije në Shalnikut. Si plumb pushke, Shota dhe Mehmet Delia tynë në dhomë. Shokët e tjerë për gjonin për jashta. Mos luaj në Shalnik, duat lartë, urdhëroi Shota. Shtangu në Shalniku, e lidhën atë të gjallë në shtëpinë e tij, e vunë për para, ashtu të qetë kaluan në rrugën kryesore. Dolën i jashtë qytetit, afër katundit të Shqipolit, ndalën. E larguan në Shalniku në 10-15 metra më tutje. Ej, në Shalnik, si thua tash, a të vrasin plumbat e grave shqiptare? I thua Shota, pa e sa i gjithër. Dhe ja futi plumbat në kokë. Kështu do të apsojnë gjithë vrasit e shqiptare. Nishtë shkruar një sopletë të bardhë, dhe në shpin të ati që kënga e quan fyturzik. Edhe koriku i 1924 i agjuriti tokën dremitës, po më shumë zemrë. 3.000 grypja zjarë i armik u raditën njëra pas tjetës në 3 halka rektimi. Edhe të rektonin, 3 fshatra edhe një qetë të diris. Mbi galicë, eran preda dhe para të topave më të shumëtat në një kullë që Kosova e këndon, krisi topi në Irakullës, qka ka kulla që po dridet. A zembejta nuk po lidhet, lumja kula ko ka mbrenda, a zembejten me 7 zembra. 300 shtëpi dhe gruri i porsapikur u bën i. Një rrugë vetme kishë mbetur për qetën e Shotës dhe të zemit, të qahe i rëtimi me gjdo kusht. U odha zemi për para me shok, Shota u ruan të krat, shtin të pushkë dhe a merte këngës malësorqe. Ata qanin me atë prite azen galitën. 3-4 erë ndeshën fyta fyt me armiht, e mbi mitroroza u hodhën. E mori një plumë në shpatullë atëmin, se po qanin rëtimin e pasë. U vranë ysë popova dhe bajram të rnafësi që kënga thotë. 6 erë vetën e kam paguë. Populli i Drenicës, si një trup i vetëm, ashtu si gjithoshte zemra, u ngrit në këmbë për të lehtësuar daljen e qetës në rrethimi. Për kraburave edhe grat dremicake hidheshin si shqiponja. Rrethimi i trepisht u thye, shtegu drejt malit në Qiçavit ishte hapur. Populli e kishë ndihmuar qetën dhe trimat kishin luftuar si grusht të bashkuar. Po shumë shok ishin vrarë të gosur, i dhëmbi zëmra a zemit. Po Shota, ku ashtë, pyeti. Në ato qaste, nga një pusije ngritur pas shpine, dy gjandarë hapën zjarë kundër trimave. Një plumë e mori azemin në rethanoren e fishekve edhe i këputi kryetrimit fundin e shtyllës furizore. Karafila të kujtë si kuran bibarin e zhuritur të kodrave të Drenicës. Një shok e ngritur. Duke pështetur pushtën dhe supin e shokut, azemi mori shenjë edhe i la pa frynë të dy gjandarët. Po nuk mbetën vetëm ata përmbys mbi tokën kosovare. Armiku la në fushën e luftës edhe mbi 80 ushtarë gjandarë. Kur trimat kishin hyrë në pyjet e Qiçavitës, arriti edhe Shota. Rreth fyllit bëhej luftë e rrit, sepse ishin hedhur në luftë trimat të fshatrave të tjerë. Ata sulmonin me thirrjen legjendare prite Azem Galicën. Po Azemi i shtrirë nuk ngrihej më. Mbrëmja e 14 korikut, qetën e gjeti në udhëtim drejt pjesës së pavarur të nënës Shqipëri. Tri netë vazhdoi marshimi i tyre me azemin mbi supe, një mal i rënd të dhimbje. Në mëngjesin e 17 korikut 1924, azemi gjoroi dhëmbjet, qeli sytë e pyeti. Shot, ku janë shokët? Ajo i thiri dhe ata ju mlodhën rrotull si në përsturit e luftës. Kur nuk ju ndalë një gjurë më së ti,
Συμμιλώδη φουκή, αζήν γαλίσια στα. Βελάζουν, άμα ναι καρδέουν, ρούαινοι ελουφτώνοι τε μπασκούεν φαλιρίνε τί. Κορ ζέμρον Κωσοβάρε εμερμάλι πραδέουν, αΐ κεντών. Αζεν μπέιτα ολόκ με δέκ, γιαουλεν σιόγβε άμα ναι. Κορκούν βόρι μος με μουγέ, νιζγιάν τε μάς περ με δέκ, τρούπιν τέμ με μαδιέκ, κρέις Σερβία τι ετ με ηλέκ. Νουκ εδίν, jam gjall a dek. Kështu ra, 57 vjetë më parë, biri i popullit shqiptar, a zemi i maleve të liris. Po të shë pati një, po të dhe bujina, po për një të të ajo e i të nëjtina, kanë të vojnë, Në rubrikën Fakte të Largishme nga Historia e Popullit Shqiptar, përkujtuam 57 vjetorin e rënjes së luftëtare të Azem Galica.